Kush i nënshkroi kontratat me Vukamovic gjatë shpalljes së pavarësisë së Kosovës? Kosova është furnizu me energji elektrike pikërisht nga Vukamovici. Po jap edhe vlerat që ti keni ju parasysh dhe kontratën. Kontrata një burimore, si që kanë dëshirë LDK-ja t'i referohen, me Vukamovicin, janë nënshkruar që nga viti 2008, dhe vlera totale deri në vitin 2013, kur këta kanë vendosur m'ia kalu përgjegjësinë e furnizimit Keskos, është në vlerë prej 141 milion e 489 euro, 1000 euro. Pra 141 milion euro përmes kontratave, një burimore, është përzgjedhur Vukamovici përfshirë dhe për ta furnizuar Kosovën gjatë shpalljes së pavarësisë. Keku po ashtu ka nënshkru kontrata me Vukamovicin për t'i shitur tepricat e Kekut me datë 13 maj të vitit 2019. Subjekti që nënshkroi kontratë në vitin 2019 me Vukamovicin vazhdon të jetë i njëjtë, akteri është i njëjtë, Nijazi Thaçi. Pastaj, dhe kjo është bukur e dhembshme. Një kontratë me Vukamovicin për ta furnizu kostin, për t'i mbulu humbjet e veri. Kjo është paradoksal. Kosti me fiduciarët e vet të përbërë nga përfaqësuesit e PDK-së dhe të LDK-së në Kost. Fillimisht në mars të vitit 2017 vendosën që me ngarku kostin me pagesat e rrymës në veri. Paradoksalisht, të njëjtit kontratë për ta furnizu kostin për këto e ka nënshkru me EFT, me Vukamovicin, me datë 28.8 të vitit 2017 për mbulesën e humbjeve. Ju keni dëgju për Noa Energy. Në fakt keni dëgju Hykmete Bajrami dhe përfaqësues tjerë të LDK-s vazhdimisht në kuvend të akuzojnë ne për ndonjë lidhje me Noa Energy. Më lejo t'ju them, pa asnjë fije dyshimi, dhe e mirëpresin çfarëdo hetimi që ka nga çdo institucion. Në fakt, i rekomandoj edhe prokurorisë speciale që t'i shkojnë deri në fund kësaj çështje se kush ishin akterët që sollën Noa Energy në Kosovë. Asnjë zyrtar i Lëvizjes Vetëvendosje, as nga qeveria, as nga kuvendi, nuk ka lidhje me Noa Energjin. Në fakt, unë i pash kontratët se kush e solli Noa në Kosovë. Noa në Kosovë ka ardhur fillimisht përmes Kostit. Kosti ka nënshkruar një kontratë për mbulimin e humbjeve në veri me Noa Energy. Këtë kontratë e kemi këtu. E para, kontrata është nënshkruar me 15 janar të vitit 2018 ndërmjet subjektit Noa Energy edhe Kadri Kadriu, i cili po përfaqësonte Kostin në atë kohë. Pra, ardhja e Noas daton që nga viti 2017. E dyta, Keku i shet tepricat e energjisë elektrike gjatë natës apo gjatë ditës. Dhe pastaj këto subjekte e riprocesojnë, e shesin brenda apo jashtë vendit dhe ne na interesoj se kush nënshkrujti kontratë me Noa. Dhe kontrata me Noa është nënshkruar me normë 5 të vitit 2019, ndërmjet Kekut edhe Noa, e përfaqësuar nga Gentian Skënder Sula. Gentian Skënder Sula i nënshkruar nga Nijazi Thaçi si kryeshef ekzekutiv, për prejardhjen e tij politike nuk pjo flas. Po e dini kush është ai. Kjo kontratë skadoi, u dash të nënshkruaj edhe një kontratë tjetër me Noan, dhe një kontrata e dytë është nënshkruar me 11 tetor të vitit 2021 nga Përparim Kabashi, duke ushtruar rolin e kryeshefit UD, kryeshefit ekzekutiv të Kekut. Në fakt kjo është kontrata, dhe kjo kontratë është nënshkruar 4 ditë para së ardhjes së Nagip Krasniqit në krye të Kekut.